Mirëdita zonja dhe zotrin, mirë se erdhët në edicionin më të ri të magazinës Zgjedhore. Ju njoh fillimisht me titujt që kanë karakterizuar ditën e sotme. Në 21 vjetorin e vrasjes së ish kolonelit Ahmet Krasniqi, komuna e Vushtrisë prej nga ishte koloneli sot vendosi gurthemelin për shtatorën e tij. Në ceremoninë e përkujtimit të ish ministrit të parë të mbrojtjes së Kosovës morën pjesë figura politike dhe shumë qytetarë. Sot po shënohet dita botërore e pastrimit, ku Kosova është koordinatore 157 vendeve të botës. Me këtë rast u larguan mbeturinat nga një deponi afër stadiumit Fadil në Prishtinë, derisa kontribuan edhe përfaqësues të FSK-s. Bylbyl Sokoli ka dhënë dorëheqje nga pozita e trajnerit të klubit futbollistik Prishtina. Arsyet për këtë vendim Sokoli tha se janë shëndetësore. Ai do të zëvendësohet në këtë post nga ish kapiteni i Prishtinës Armend Dallku. Në ditën kur e ka për vjetorin e gjetën një formë të veçantë për ta kujtuar ish kolonelin Ahmet Krasniqi. Komuna e Vushtrisë për të sot vendosi gurthemelin për ndërtimin e shtatorës së tij. Kjo gëzoi familjarët, qytetarët dhe disa ish deputet. Oborit të komunës së Vushtrisë po i shtohen monumentet. Krahas hamamit në këto hapësira do të vendoset edhe shtatorja e kolonelit Ahmet Krasniqi. 21 vjet nga vrasja e tij, kryetari i komunës së Vushtrisë Xhafer Tahiri mblodhi familjar e bashkëqytetar për të vënë gurthemelin e shtatorës dhe sheshit me emrin e tij. Qyteti i tij lindjes po e përjetëson kujtimin për Ahmet Krasniqin në një shesh që për herë do të mbaj me krenari emrin e tij dhe do të na kujtoj të gjithëve sakrificën e madhe të popullit shqiptar për liri dhe pavarësi. Të afërmit e të vrarit i gëzoi shumë fakti që kolonelit po i ngritet shtatore. Unë falenderoj ata njerëz që kanë bën përgatitje, që kanë bën në të mirat me ja bën Ahmetit, pra dosh Zoti bëhet edhe e azizit miqës të Ahmetit, se edhe me vjet ka kontribue. Ky tha se ikja e hershme e Ahmet Krasniqit bëri që të ndërpres kontributin për familjen dhe shoqërinë. Tash Ahmeti në shohë shkollum, u bo që me apohojrin bashkë kur ke momenti që na duhet erteri vrasja tina. Vushtriasit e mirë pritën këtë iniciativë të komunarëve. Ndërën zamë më thonë se nuk, sa e merita nuk taj duhet. Iniciativën për shtatore e shesh e mirë priti edhe ish deputeti i LDK-s, Armend Zemaj. Ministri i parë i mbrojtjes, komandanti i forcave të armatosura të Republikës së Kosovës, kolonel Ahmet Krasniqi, dhe vushtria qytetit të tij lindjes do të gëzohet apo do të shëndrit me shtatorën e tij, e cila do të mbajnë derë Vushtrisë edhe gjithë Kosovës, por edhe amën mban shqiptarët ku jetojnë. Ahmet Krasniqi u vra në Tiranë më 21 shtator të vitit 1998. E në nderim të ish kolonelit Ahmet Krasniqi, sot ka bërë homazhe kandidatja e Lidhjes Demokratike të Kosovës për kryeministre të vendit Vjosa Osmani. Për post të Krasniqi, ajo për homazhe ishte edhe të ish presidenti Ibrahim Rugova. Është dita ndërkombëtare e paqes e antarët e Lidhjes Demokratike të Kosovës kanë vendosur ta kujtojnë një person që është simbol i saj. Të prirë nga kandidatja e tyre për kryeministre Vjosa Osmani, këta të shtunën bën homazhe tek varri i themeluesit të partisë Ibrahim Rugova. Osmani vlerësoi lart kontributin e ish-presidentit. Bëri gjithçka në mënyrë që në radhë të parë të mbrojë popullin e tij, por edhe që gjithë botës t'i tregoj atë dhe dashurinë e popullit të tij dhe të tregoj se sa paqëdashës janë të gjithë kosovarët. Nderimi u bën edhe te varri i Ahmet Krasniqit, ish ministër i mbrojtjes në 21 vjetorin e vrasjes së tij. Një adhetar i shquar, një strateg ushtarak i pashoq, i cili kishte vizionin, kishte përgatitjen profesionale, por mbi të gjitha atë dhe dashurinë për të mbledhur rreth vetës njerëzit më të mirë të këtij vendi për të organizuar luftën çlirimtare. Kërkojmë që të zbardhet vrasja e tij, jo vetëm për shkak se mbetet plagë e hapur për familjen e kolonel Ahmet Krasniqit, por për shkak se është plagë e hapur për të gjithë ne. Më vonë këta u takuan me afarist në konventën për zhvillim dhe punësim. Bashkë me Osmanin këtu erdhi edhe kryetari i partisë Isa Mustafa.
Në këtë takim u premtua rritje ekonomike prej 6%, ndërsa buxheti në programin e LDK-s parashihet të rritet në 3 miliard euro. Ky program sipas kandidatës për kryeministre mbështetet në zhvillim të sektorit privat përmes disa politikave. Qeveria e LDK-s synon të themeloj fondin investiv, bazët të cilit janë mjetet financiare të privatizimit në vlerë prej 300 milion eurosh. Osmani premtoi lirime tatimore e investime në bujqësi, ndërsa Abdullah Hoti shpjegoi lehtësimet që qeveria e LDK-s do t'i bëjë për bizneset. Do të eliminojmë gjitha barierat ligjore, do të zvoglojmë burokracinë, veçanti tek licencat, gjitha fushat, duke bërë një adresë të vetme ku të shohin këto licenca. Këto hallat e tyre i treguan edhe vetë biznesmenët. Për të dhe të tjerët përgjigjeshin panelistët. Sipas tyre do të eliminohen edhe shpenzimet e panevojshme publike me anë të shkrirjes së ministrive që kryejnë punë të ngjashme. Investimet e juaja, pyetje, sugjerime. E kundër kandidati Vjosa Osmanit, Kadri Veseli nga Partia Demokratike e Kosovës i ka takuar veteranët e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Me ta ka diskutuar edhe për çështjen dhe hapat konkret që do t'i ndërmarrë nëse ai arrin të bëhet kryeministër për çështjen e veteranëve të rrejshëm. Ulise nuk pati për të gjithë, andaj disa mbetën në këmbë. Këta veteran të ushtrisë çlirimtare të Kosovës u mblodhën në një tubim nga ish bashkëluftëtari i tyre, tani në petkun e politikanit. Por para se kreu i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli të merr fjalën, i pari që doli në foltore ishte kryetari i organizatës së veteranëve të luftë Hysni Gucati. Ky pati një mesazh për të dhënë këtu që lidhet me zgjedhjet. I votoni shokët e ju me ata që keni qenë në Rova, me ata që keni qenë në Mal, me ata që keni ndo ditët më të vështira, kështu që unë, sekretari i organizatës së veteranëve të luftës, juftoj i votoni veteranët e ushtrisë lirimtare të Kosovës. E kandidati i PDK-s për kryeministër përsëriti një premtim të tij të parafushatës. Do të luftoj pa kompromis abuzimet e shpërdorimet, duke ndërmarrë hapa konkret për të zgjidhur një herë për gjithmonë edhe çështjen e mashtruesve që janë futur në mënyrë abuzive në listat e veteranëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Më pas premtoi disa beneficione tjera për veteranët në rast se ky vjen në postin e kryeministrit. Gjithë veteranët cilët janë të punësuar në sektorin privat do të paguhen 80% pensionit të veteranit, ndërsa ata cilët do të paguhen, do të punojnë në sektorin publik, që tani marrin para nga taksapaguesit tonë, kjo pagë veteranëve do të jetë 50% e shumës cilët ju takon. Derisa përmendi edhe disa ndryshime ligjore që lidhen me këtë kategori. Do të nxjerrim që në 3 muajshin e parë ligjin për vlerat e ushtrisë lirimtare të Kosovës që tani më është si iniciativë Kuvendin e Republikës Kosovës. Në fund Veseli u bëri thirrje të gjithë veteranëve të bashkohen atij me luftën kundër korrupsionit. Ndërka që Albin Kurti, kandidati i lëvizjes vetëvendosje për kryeministër të vendit, ditën e shtunë nisi me vizitë në qytetin e Vitis. Cak të parë pati fshatin Stubull të epërme përnder të manifestimit tradicional i cili kushtohet hapjes së shkollës së parë shqipe, takimet e Dom Mikelit. Kurti në këtë vend nuk pati prononcime, vetëm vizitë dhe përshëndetje me qytetarët të cilët morën pjesë në këtë manifestim. Pas kësaj u ndal në fshatin Tërpez të Vitis tek një prodhues i miellit, konkretisht tek Bashkim Zejnullahu nga fabrika Thesari. Ky i fundit e Kurti shprehu shqetësimin lidhur me tarifën 100% që qeveria Haradinaj e ka vendosur. Ai tha se taksa e ka dëmtuar në blerjen e lëndës së parë dhe kjo i ka kushtuar shumë. Ai po ashtu tha se prapë mallrat serbe kanë hyrë ilegalisht e që edhe tregtarët e qytetarët kanë paguar më shumë për produktet e njëjta. Kurti ka thënë se për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme do i përkrah me kredi me interes të ulët përmes bankës zhvillimore. Ndjekim tani 2 deklarata të Albin Kurtit, të cilat i ka dhënë pas takimit me qytetarët e Vitis. Qasja jonë ndryshon krejt, sepse ne duam të kemi një kultur tjetër në qeverisin e re, e cila thot që qeveria nuk du tjetë e afërt
me biznese të veçanta, që i bën dosta, e tjertë i hedh jashtë, me që rast ka kompani të oborrit qeveritar që e din paraprakisht që do t'i fitojnë tenderet sepse specifikacioni për tender ju përshtatet aty në firmave, pra ne nuk do të bëjmë dostllëk me firmat e veçanta, por ne do të ndihmojmë shumë biznesin përgjithësi. Pra, do t'jemi shumë të afërt me bizneset vendore, po jo tepër të afërt me biznesmenet e veçantë. Tarifa 100% nuk ka qenë politike vetëvendosjes. Politike vetëvendosjes ka qenë, është edhe do t'jetë reciprociteti me Serbinë. Me që rast ne duam ta zavendësojmë këtë tarifën 100% me reciprocitetin e plotë. Edhe faktorët ndërkombëtar nuk do të bëjnë trysni mbi shtetin e Kosovës, sepse parimin e reciprocitetit për marrëdhënie të shëndosha bilaterale e përdorin krejt vendet e zhvilluara dhe demokratike perëndimore. Me këtë rast, çdo vendim që ka peshë në ekonomi, ne nuk e themi në televizor pa e konsultu komunitetin ton të biznesit. E për taksën për dialogun për numrin e madh të ministrive për arsimin, shëndetësinë dhe fushat të tjera kanë diskutuar mbrëmë përfaqësuesit e Lidhjes Demokratike të Kosovës, të cilët ishin të ftuarit e zonës së Zgjedhore, dhe ata kanë diskutuar përballë analistëve. Çështja e relacionit LDK-PDK është e përfunduar. 12 vite qeverisje po besoj të BDK-s e kanë bërë të vetën, edhe në mosbesueshmërinë si partner, por edhe në mosbesueshmërinë e ndërtimit të alternativave ekonomike, politike, tregtare, të mirëqenies, të shëndetësisë, arsimit e drejtësisë në këtë vend. A është interes nacional i Kosovës? Është interes nacional i Kosovës që LDK-ja të jetë në pozitë dhe që PDK-ja të jetë në opozitë. Dhe në vendimin tonë politik, konsistent për gjatë 2 viteve të fundit, dhe të volosur dhe së fundmi, edhe me këshill të përgjithshëm, edhe me vullnet të kryetarit partisë dhe të kryesisë, dhe mbi të gjitha me orientimet e kryeministres së ardhshme të Kosovës, relacioni LDK-PDK është i harruar. Më lejoni me thonë gjithashtu që taksën, vendosin e tarifes dhe mallrave serbe më shumë e shoh si dinamik të zhvillimeve të brendshme në mes të partnerëve të koalicionit pan se sa një strategji shtetërore të Kosovës ka shi dialogut me Serbi. Ju dini çastin që ka pas kryeministri në dorëheqje për dialogun. Në prill të vitit 2018, një platformë e miratuar në qeveri ka ardhur në kuvend ku dialogu i bartët presidentit. Ndërkohë që tash ai thotë që unë ja kam marrë nga dora presidentit procesin e dialogut. Po që ka qenë akt për politikë të brendshme, mirë po është bërë mos sherrin në politikën ndërkombëtare dhe ju edhe nuk e keni një qëndrim të qartë në këtë. Jo, kemi shumë qartë. Në shtator të dëgjova që ju qartasi do ta heqni tarifën që t'i hapet rrugë dialogut. Besoj që ma qartë s'ka si bëhet. Në shtator të 2018-s kemi nënshkruar një letër opozita të hershme, 4 subjekte opozitare, dhe ja kemi drejtuar zonës Mogherini, ku kemi thënë që çdo dialog duhet të zhvillohet mbi bazën e një konsenzusi të gjerë në kuvendin e Kosovës. Një platformë duhet miratohet që duhet të merr mbështetjen e 2/3 të deputetëve në kuvendin e Kosovës. Mandej ka evoluar më tuti qëndrimi i LDK-s në nëntor të 2018, ku në këshillin tonë të përgjithshëm ne kemi miratuar platformën e dialogut me këto parime që i përmendi Kujtimi, Lumiri edhe unë më herët. Besoj që pozicioni jonë është mjaft i qartë ka shi kësaj. Tani jemi disa muaj prapa. Më thënë që jemi në fillimet të kësaj historie. Largimi ose heqja automatike e asaj mase do të krijojë dëme. Patjetër që ne s'mund krijojmë ekuivalencë ndërmjet tarifës që ka dhënë qeveria e Kosovës dhe kërkesës që Serbia të na njohë, sepse janë një shkallë. Unë s'mund të vihen ashtu. Edhe ne dëshojmë të zvoglojmë të është Ministria e Financave që do të merret me buxhetin, me politikat fiskale dhe krejt resorët qeveritar, që në çfarëdo mënyrë janë marrë me çështje ekonomike, do jenë me një ministri, me një zot shtëpie. Vetëm kështu mund të kemi efikasitet të qeverisjes. Universitetet në për regione, në për qytetet ndryshme që janë themeluar, në mas të madhe ju dini janë themeluar kështu mbi baza elektorale me quajt.
pa një studim, pa një plan qartë të ngritjes atyre universiteteve, dhe prandaj kemi marrë sot në këtë pikë që 3 prej universiteteve në për rajone nuk kanë marrë akreditime, s'mund të regjistrojnë student në vitin e parë. Pse ndodh kjo? Sepse nuk janë mbështetur ato universitete me ngritjet stafit, me hulumtime shkencore, me financim të vizitave jashtë, të hulumtimeve, të publikimeve, të ngritjes stafit akademike, profesionale e tjera. Prandaj kemi marrë këtë situatë. Plani jonë është pra që të riorganizojmë komplet këto kampuse, duke i profilizu në përqendra të ndryshme. Kujto? Ju njoftojmë se gjatë këtij edicioni do të kemi informacione edhe për aktivitetet të cilat i kanë zhvilluar dhe po vazhdojnë të zhvillojnë edhe kandidati AK-s Ramush Haradinaj dhe po ashtu edhe Fatmir Limaj nga Nisma. Dhe derisa të kemi informacione nga ta, vazhdojmë me lajme të tjera dhe flasim për një person i cili është arrestuar për ngacmimin seksual të 2 vajzave dhe gruas. Rasti ka ndodhur në fshatin Cërnis të Ligjilanit. Lajmin për Klan Kosova e ka konfirmuar Ismet Hashani, zëdhënës i policisë për rajonin e Gjilanit. I dyshuari është ndaluar për 48 orë dhe në bashkëpunim me prokurorin e rastit është iniciuar si ngacmim seksual. Edhe në Leposaveq është arrestuar i dyshuar i mashkull sërb, pasi që dyshohet se i njëjti ka tentuar që ta dhunoj viktimën femër. Pas intervistimit me urdhër të prokurorit kujdestar, i dyshuari është liruar në procedurë të rregullt. E në Prishtinë, dje pati shqetësim për nxënësit dhe mësimdhënësit e një shkolle. Disa nxënësve ju gjetën thika në çanta. I dhanë fund edhe një ditë shkollore, por disa nga këta nxënës u morën edhe me diçka tjetër përveç mësimit të premten. Klan Kosova mëson se në çantat e tyre policia gjeti 8 thika. Disa prindër që lajmëruan televizionin duke dashur të mbeten anonim, thanë se fëmijët e tyre u shkuan në shtëpi të shqetësuar, kur morën vesh se bashkëmoshatarët po bartin mjete të rrezikshme. Por drejtoresha e këtij institucioni Vjolca Gashi Sheremeti me këmbëngulje i mohoi ekipit të televizionit se ka ndodhur një gjë e tillë në shkollën që ajo e drejton. E tek disa orë më vonë e demantoi veten duke e konfirmuar gjetjen e thikave, dhe atë pasi e konfirmoi policia e para. Nga kjo e fundit pohuan kapjen e armëve të ftohta, por jo të etësosh, sa ka marrë vesh klani. Stafi i shkollës në bazë të informatave që ka pasur ka kontrolluar nxënës të shkollës në fjalë. Aty ka gjetur 2 thika të cilat janë konfiskuar nga ana e policisë. Rasti është duke u trajtuar nga drejtoria e shkollës. E pas kësaj, drejtoresha përmes një mesazhi vendosi të tregonte se çka ndodhi paradite në këtë institucion. Pas informatave që kemi pranuar se nxënësit posedojnë mjete të mprehta, thika, kemi bërë një kontroll dhe janë gjetur 2 të tilla. Kemi njoftuar prindërit dhe organet kompetente. Ne si drejtori po e trajtojmë këtë rast. Përveç bastisjes në këtë shkollë gjatë të premtes, policia mbajti edhe një ligjërat për mjekësinë ligjore në kuadër të praktikës që po e ndjek në shumë institucione arsimore. E policët dje nuk kaluan mirë në rrugën Stefana Nemanje në Çagllavic. Një person i ka sulmuar fizikisht zyrtarët policor, derisa ishin duke kryer detyrën zyrtare arrestimin e tij. Me urdhër të prokurorit, i dyshuari është dërguar në mbajtje. Ngjashëm i ka ndodhur edhe një personi tjetër shqiptar në Podujev, i cili pasi kishte kanosur zyrtarët policor të cilët ishin në realizimin e urdhëresës së gjykatës, është dërguar në vuajtje të dënimit. E tani lidhemi me kolegët tanë nga ABC News në Tiranë, të cilët na informojnë pak më shumë rreth tërmetit që ka ndodhur pak momente më parë atje. Janë në gatishmëri të plotë dhe do të marrin çdo mas për të qenë pranë dhe në shërbim të qytetarëve vijon njoftimi. Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit fton çdo që ka nevojë për ndihmë të telefonojë në numrin falas 112. 112 është edhe një numër telefoni që i shtohet të gjithë numrave telefonik që vijnë në dispozicion të personave të cilët kanë nevojë për ndihmë të telefonojnë falas në 112, një numër telefoni ky i vënë në dispozicion nga Policia e Shtetit.
Sigurisht që do të kemi edhe të dhëna të tjera, thotë ndër të tjera edhe në këtë njoftim Ministria e Brendshme, pamje që po ndiqen në këtë momente të nderuar teleshikues janë të tjera dëshmi të asaj se çfarë kanë përjetuar qytetarët e kryeqytetit sot me lëkundjen e fortë të tërmetit që u ndje pak pas orës 16 të ditës së sotme me një tërmet 5.8 ball i shkallës Richter, me një thellësi 10 km në detin Adriatik, epiqendra e tij ka qenë në veri të qytetit të Durrësit, por në të njëjtën forcë dhe intensitet është ndjerë në Tiranë dhe në të gjitha qytetet e Shqipërisë. E rëndësishme është që nuk ka persona të lënduar të raportuar pranë institucioneve të Ministrisë së Brendshme, pra drejtorive rajonale dhe vendore të policisë në përrethe, apo dëme të tjera, sigurisht duhet të ketë dëme materiale në banesa, në pallate, por dhe në shtëpi të tjera, pasi ishte shumë i fortë realisht, por kjo mbetet për t'u parë dhe për t'u evidentuar dhe për t'u faktuar se çfarë ka ndodhur. Ne na erdhi një informacion vetëm pak momente më parë, që ka edhe dëmtime tek Fakulteti i Gjeologji Minieras në Tiranë, i kemi edhe në pamje që ne jemi duke transmetuar jo në këtë momente, por që gjatë kohës që ne jemi duke që në transmetim të drejt për drejt në ekranin e ABC News. Pra kemi dëmtime edhe tek Fakulteti i Gjeologji Minierave në Tiranë dhe jo vetëm, në fakt duhet të presim dhe të shohim se çfarë pamjet tani nga Tirana, të cilët do të thotë se si duket tani Tirana dhe Durrësi, të cilat janë goditur nga një tërmet me 5.8 shkallë të Richterit. Ministria e Punëve të Brendshme ka bërë me dije se deri tani nuk ka informacione për persona të lënduar. Megjithatë, bëhet e ditur se lëkundjet janë dëgjuar edhe në Kosovë, në pjesën jugore dhe perëndimore. Dhe ju njoftoj se gjatë këtij edicioni do të provojmë të lidhemi ndoshta për të marrë më shumë detaje rreth kësaj që ka ngjarë në Tiranë dhe në Durrës të Shqipërisë. Në ndërkohë, vazhdojmë me lajme të tjera dhe flasim për një person i cili është gjetur i vdekur në oborin e shtëpisë së tij në fshatin Brec të Podujevës. Sipas njoftimit të policisë, viktima dyshohet se ka pësuar lëndime, ndërkaq njoftohet se nga familjarët është dërguar në QKMF në Podujev dhe me autoambulancë është dërguar në QKUK, por nga mjekët është konstatuar se viktima kishte arritur pa shenja jete. Me urdhër të prokurorit, kujdestar është iniciuar rasti dhe trupi i pajet është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion. E një grua në Ferizaj ka njoftuar policinë se i biri i saj para disa dite ishte larguar nga shtëpia dhe nuk dihet se ku gjendet. Njësia përkatëse policore është duke hetuar rastin. E një ngjarje e rëndë ka ndodhur edhe në Gjermani pasi një shqiptar 27 vjeçar është vrarë në mënyrë barbare. Sipas prokurorisë, trupi i shqiptarit kishte plagë me thikë dhe me armë, nga të cilat ka vdekur. Trupi i pajet është gjendur të dielën, por nuk dihet nëse ai është vrarë në mal apo diku tjetër që më pas është transportuar. Lidhur me rastin, policia gjermane ka filluar hetimet. Trupi i 27 vjeçarit shqiptar ishte fshehur në ngjethë në një kanal, ndërkaq u identifikua nga ADN-ja e tij. Zbulimi i trupit u bë rastësisht të dielën nga një kalimtar rasti, ndërkaq shqiptari ishte i njohur për policinë për vepra të ndryshme. Identiteti i tij nuk është bërë i ditur për media. Ndërkohë, për të gjithë personat të cilët po thirrën në Hag për të intervistuar nga gjykata speciale, kjo e fundit po i ofron mundësinë e bashkëpunimit. Diçka e tillë thuhet i ke ndodhur edhe Sokol Bashotës. Është kohë e marrjes në pyetje të dëshmitarëve nga gjykata speciale. Gjatë kësaj jave ngjau në Hag për intervistim u ftua Sokol Bashota, ish zëvendës komandant i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Paraqitja e tij për dytjet pranë zyrës së prokurorit të posaçëm ishte më ndryshe se të tjerëve. Bashotës ju dha oferta që të bëhet një lloj bashkëpunëtori, por avokati i tij sqaron se refuzimi ishte i plot. Bashkërisht me ne, edhe vetë ka vendosur mos me pranuar marrëveshje, edhe pse është dukur që ka qenë në fillim e favorshme për të, por nuk ka pas siguri. Kështu që është, ndërsa në lidhje me detajet e kësaj marrëveshje, mendoj që nuk është dokumenti joni, është dokumenti një institucioni tjetër. Për këtë zhvillim ka refuzuar të jap detaje zëdhënësi i prokurorisë Christopher Bennett.
Ai tha shkurt se nuk mund të flasë për çështje që janë duke u hetuar. Drejtori në Institutin e Kosovës për Drejtësi Ehat Miftaraj thotë se është e lehtëshme që prokuroria në Hagë të ofrojë marrëveshje me ata që i tret për intervistim. Një mundësi e tillë është e lejueshme dhe prokurori mund ta shfrytëzojë sado kur do që ai konsideron se mund në mënyrë të jetë i suksesshëm për rastin të cilën janë duke hetuar apo të cilin janë duke trajtuar. Sipas tij, në periudhën e marrjes në pyetje, ofrimi i statusit të bashkëpunuesit është strategji e prokurorisë për t'ju dërguar porosi të tjerëve që mund të përballen në të ardhmen me specialen. Për të ardhur në mënyrë deri te drejtësia. Në këtë drejtim me vetë faktin që kjo prokurita Telemetani ka marrë me 10 dëshmitar në pyetje apo qoftë të dyshuar, sigurisht që për çdo rast konkret që kanë në trajtim, përdorin strategji të ndryshme. Post në Holand, intervistimet të zyrës së prokurorit të specializuar kanë vazhduar edhe në Kosovë e vende tjera. Të mërkurën dhe të enjtën këtu morën në pyetje ish deputetet time Kadriaj e Safete Hadërgjonaj, ndërsa para tyre në Sloveni, ku ndodhet për mjekim, u intervistua Naim Maloku. Shkojmë tani në Suarek dhe lidhe me gazetaren Rina Mujko, e cila po përcjell aktivitetet e kandidatit të koalicionit Nisma AKR-PD për kryeministër, zotit Fatmir Limaj. Rina, linja për ty. Linda, ashtu si shtregove, ne jemi aktualisht në një nga ambientet e një restoranti në qendër të komunës së Suarekës, ku vetëm pak minuta, pra rreth 2 minuta më parë, ka arritur edhe kryetari i Nismës Socialdemokrate, njëherësh edhe kandidati për postin e kryeministrit të ardhshëm, zotri Fatmir Limaj. Siç edhe mund të shihet nga pamjet, Fatmir Limaj, pra i pari i Nismës, këtu është bashkë me Haxhi Shalën, ish ministrin e punës dhe mirëqenies sociale Skënder Qica, ish ministrin apo ministrin në largim të tregtisë dhe industrisë Endrit Shala, kryetarin e Rinis, ish deputet të Kuvendit të Kosovës, e po ashtu edhe me pretendentët e komunës së Suarekës për deputet të ardhshëm të legjislaturës së 7. Po ju lë pak me pamjet, me atmosferën këtu në Suarek, sepse vetëm pas pak do të fillojë edhe fjalimi kryesor ku do dalin të flasin pretendentët për deputet, po edhe vetë kryetari i Nismës Socialdemokrate Limaj për të shprehur, për të shpalosur në fakt programin e tij 5 pikësh për zgjedhjet e 6 shtetorit edhe para qytetarëve të Suarekës, ashtu siç e ka bërë që nga data 12 shtator, e ka bërë edhe në disa prej komunave të tjera kryesore të Kosovës, e që ndër këto 5 pika, pra po i them paraprakisht me që siç duket fjalimi Limaj do të fonohet pak, janë paketa sociale, zhvillimi ekonomik, zhvillimi ndërmarrjeve të vogla të mesme, me tekst të veçantë pra zhvillimi i bujqësisë, diaspora dhe po ashtu reformat në drejtësi. Besoj se këto 5 pika apo edhe të tjera, siç është edhe çështja e dialogut, që është mjaft me rëndësi për kryetarin e Nismës Socialdemokrate, ashtu siç ai ka potencuar në fakt, pas pak qytetarët e Suarekës do të kenë mundësi të dëgjojnë vetë edhe më detajisht, që besoj që do t'i sjellim edhe ne në edicionin e radhës informativ. Po ju lë edhe pak me atmosferën këtu për të shikuar nëse do të filloj pas pak edhe fjalimi kryesor, dhe besoj që do të kemi edhe një lidhje dhe informacione të tjera. Rina, faleminderit shumë për këto informacione dhe derisa Lima ishte në Suarek, ka qenë kandidati AAK-s Ramush Haradinaj, i cili ka vizituar Vitin, ku është takuar me drejtuesit e 2 fabrikave atje, por ka takuar edhe qytetarët. Jemi të interesu me jesë për para, po Nura si po menojnë që jenë matë mirë se na, për shemë për një, në dhe këne sot me të i thonë, e s'kapim shtetin. Për besh se tutin masën për i psheshin, me pakon si Faruku e të tjerë, nashta, ose kërëkon Ibrahim Rogova, tonë kemi qenë me tonë. Po që fjallë dhe këja e sotme, ju e deni, zguzej që munipi Hashimit, e pej Kadri se pej atyne i bëjshin resht. Kadria po e luftaj korupcionin, po mdo këtë si një prilli, kur po fletaj. Albini po të mi këthuj edhe jerë komunizmin të nëherë. E ka provu e në Verhoxha, e provoj Fidel Castro, e kush se provoj koncepti ekonomik nuk shkon mrapa ekonomia shkon para.
Flasim tani për një raport të cilin e ka publikuar sot Instituti i Kosovës për Drejtësi, e ku ka treguar se pavarësisht shtimit të numrit të gjyqtarëve dhe prokurorëve, nuk është zvogluar numri i lëndëve të cilat janë grumbulluar dhe po presin zgjidhje. Gjyqtarët e prokurorët u shtuan, por numri i lëndëve nuk u zvoglua. Përkundrazi, u shtuan rastet e pazgjidhura. Këtë konstatim edhe në Institutin e Kosovës për Drejtësi, që të shtunën publikuan raportin analitik të krimeve të rënda në Kosovë. Nga ajo që IKT ka gjetur është se efekti ka qenë se gjatë kësaj periudhe kohore, përkundër rritjes së numrit të gjyqtarëve, kemi 334 lëndë më pak të zgjidhura. Në këngjarje u prezantua edhe raporti për rastet e terrorizmit, teksa u tha se gjykimi për to po zvarritet. Njërin të akuzuar në rastin e njohur si Badovci, Femi Musa, i cili është akuzuar për penale dhënie ndihmës kryesve pas kryes veprave penale terroriste, është dukur bollë me akt akuz 3 vite e gjysmë, pasi rasti i tij ishte kthyer disa herë në rigjykim. Ky rezultat doli nga raporti ku analizuan 7 prokurorit themelore dhe 7 gjykatat themelore për periudhën kohore 1 janar 2018, 30 qershor 2019. I rikthehemi edhe njëra asaj që kanë ngjarë në Tiranë dhe në Durrës të Shqipërisë dhe shohim disa pamje të cilat kanë pas tërmetit, do të thotë që janë goditur këto 2 qytete të Shqipërisë, shohim se si duken tani objektet të cilat janë goditur atje. Ju rikujtojmë se shkalla e riterit të tërmetit atje ka qenë 5.8 shkallë dhe ka qenë Tirana dhe Durrësit të cilat janë goditur më së shumti, dhe se deri tani nga Ministria e Punëve të Brendshme nuk ka informacione nëse ka të lënduar pas tërmetit të goditur. Megjithatë, kjo është shkolla e magjistraturës, ku shihet se ka dëmet të cilat janë shkaktuar pas tërmetit, po ashtu ka dhe vetura të cilat janë dëmtuar, por po ashtu edhe qatia e kësaj shkolle e cila ka rënë. Këto lëkundje të cilat ndodhen pak minuta më parë në Tiranë dhe në Durrës janë dëgjuar edhe në Kosovë, kryesisht në pjesët jugore dhe perëndimore. Kthehemi tani në vend dhe flasim për aktivitetet të cilat janë shënuar në Kosovë me rastin e ditës botërore të pastrimit. Për 24 orë në këtë vend do të presin të paktën 157 thirrje nga po kaq shtete. Përmes tyre, ata do të raportojnë se si po u shkojnë punët në ditën botërore të pastrimit, e cila po koordinohet nga Kosova. Kemi qendrën e thirrjeve apo call center, ku do të merren të gjitha informacionet për aktivitetet të cilat do të zhvillohen pra në shtetet e tjera prej vullnetarëve tonë. Bile, thirrje patën me një herë pas mesnatës. Kemi marrë informata prej Iranit, Pakistanit, edhe vazhdojmë tashte me shtetet tjera që janë në time zonën e caktuar. Por në mëngjes, radha i erdhi Kosovës për ta pastruar edhe një herë deponinë që ishte përfunduar edhe muaj më parë, e për rikthimin e secilës drejtori i Lezduit, thotë se e di fajtorin. Kjo deponi e cila sot po pastrohen këtë lokacion është krijuar prej një komuniteti të taksistëve të cilët po ofrojnë shërbimet të bartjes së mbeturinave në Prishtinë dhe në të gjitha komunat e Kosovës pothuajse. Dhe është e pakuptueshme se si institucionet nuk fillojnë të ndalojnë këta njerëz. Ndërkaq, ministri në detyrë mjedisit dhe planifikimit hapësinor, pasi që lavdroi punën e tij, tregoi edhe për shifrat e dënimeve për ndotje. Janë dënuar mbi 2500 njerëz në mbar Kosovën për gjithë kësaj periudhe. Nuk është lajm i mirë kjo me xhobitja e qytetarëve, por prapë është një mjet që do të ndikojë në ngritjen e vetdijes qytetare për me jetu në një ambient të pastër. Aksione pastrimi pati edhe në vendet të tjera, teksa në qendrën e thirrjeve posjerash u transmetuan edhe solje për Kosovën, për botën e egër e madje pati edhe këngë. Kretë kjo, pritet të përfundoj në mesnatë.
Flasim edhe pak për pastrimin dhe lidhë me kolegën time gazetare Iliri Pireva, e cila ka mysafir një njeri i cili ja ka kushtuar pastrimit të kryeqytetit për 4 dekada. Iliri, linja për ty nëse po më dëgjon. Po Linda, pra ka qenë dita votërore e pastrimit shkas që ne të kemi një intervistë me zotri Hashim Krasniqi, i cili për 41 vjet ka qenë punëtor dhe është punëtor i kompanisë regionale pastrimi. Me zotrin Krasniqi do të flasim pra për punën e tij 40 vjeçare në detyrën e punëtorit pastrimit dhe mirëmbajtësit të qytetit. Zotri Krasniqi, të falenderoj shumë që ke qetë kohë, sot jesh me ne. Kemi zgjedhur pikërisht lagjen fusha e pajtimit, me qenë se në këtë zonë ndonë se pastrohet disa herë, ajo sërish mbetet një deponi e mbeturinave, ndonë se këtu afër jetojnë familje të ndryshme, pra edhe familjet e veteranëve të UÇK-s dhe familjet sociale në anën tjetër. Na tregoni pse ndodh kjo dhe sa e keni të vështirë në raste të tilla? Po në rastet tilla e kena bukur vështirë se njerëzia edhe në hudhën mbeturin e vend e pa vend, s'kan kujdes disa, jo të gjithë, po hudhën mbeturina është vështirë me mbajt, po disi ja dalëm. Po edhe tash kompania pastrimi është ndër kompanit me kapacitet shumë të fortë, ka kamiona, i ka të gjitha, edhe ja del punën me kry me sukses. Për momentin kjo lagje shihet që është pastruar, nuk ka mbeturina, po këtu zakonisht hidhen materiale ndërtimore dhe mbeturina të ndryshme. Ne kemi realizuar kronika të ndryshme dhe kemi parë që kamioneta dhe traktor hidhen pikërisht në këtë zonë, hedhin mbeturinat. Sa në fakt ju shihni raste të tilla dhe i lajmëroni në inspektorat? Po, unë për veti nëse hasin shumën e rasteve që gjujnë material ndërtimor, edhe disa ju thëmë nuk bën me gjuj edhe material ndërtimor, disa kanë mirë kuptim edhe kthehen prap, po disa e hudhin e gjujnë, po ndërkohë populata edhe në kanë nisë me marrë vëdisimin, me di çka pastërtia, nëse e ruajnë ambientin, nuk gjujnë fort. Kjo lagje është vështirë më mbajt, po për disi po ja dalim me mirëmbajtje. Ne njihemi që jemi si të pastër, kështu sidomos në shtëpi tona i mbajmë shumë pastër, por jashtë tyre jo dhe sidomos në lagje. S'është që jemi treguar të kujdesshëm, po e quaj kështu në përgjithësi, sepse ka ende qytetarë të cilët hedhin mbeturina kudo. Sa në fakt e keni vrejt këtë ndryshim dhe vëdisjen të qytetarëve? Po e kena vrejt shumë kena vrejt, se ka shemë që qesin mbeturina në për rrugë, janë disa fëmijë, janë disa dëmën, edhe në hedhën mbeturina pa kujdes, po ndërkohë shumën e rasteve ka kulturë, kam rri kultura, kam rri vëdësimi, atëherë gjithë shka. E thoni këtë kulturë në mënyrën e paketimit, që si hedhin në shporta? Mënyrën e paketimit, dhe më thonë, shumën e rasteve bëhen këtë klafeskimi, bëllogë, shemë i gjujnë shishat veçanta, letra veçanta, po këto janë. Ju jeni mirëmbajtës si lagje Sulpiana. Si është gjendja atje? Atje gjendja është nuk është e keqe, fort është e mirë tje, kontoniet janë gjithë shprata, rrugët janë gjithat pastrume, s'kem probleme, nuk gjujnë. Tash më varët ku janë shkollat, disa nxënësa, natyrisht nxënësi kur e hanë çokoladën edhe e gjujnë në rrugë patjetër, po gjithë therë punëtori i pastrimit aty ndërhyn edhe merë edhe s'kem far probleme, s'kem aty një pion, janë gjitha rrugët pastrume, gjitha kontenirat. Flasim pak për karierën tënde. Ju jeni që 21 vite në këtë kompani dhe sigurisht keni filluar si i ri punën atje. Sa ka qenë vështirë atëherë grumbullimi mbeturinave, sepse besoj që atëherë sërë që kanë ekzistuar qesit të ndryshme të paketimit të mbeturinave dhe tash ekzistojnë ato si edhe makinerit kanë munguar. Atëherë u konë fort vështirë. Atëherë kur i morë në vitin 1978, atëherë s'ka pas konë kese. Bëllogu ka qenë me një lagje i grumbulluar,
atëre në u dushke me fapa ose me traktor, me bonin 2-3 orë me nganku për me gju atë në deponi. U konë shumë rënë, puna u konë shumë rënë, kese s'ka pas, rrugë që në konë për kështë tërmbushnë, në konë me zalë, u konë shumë puna rënë. Shumë, bile ka pas shumë në rasteve që kur kena punu në ato kushte, kur jena shku me hangër, dhe me thonë me hangër me njësin, njëna këthuj prapë. Se s'kena mujtë me hangër qatë që u konë punë rënë. Sa ju pengojnë këto, si guresh kundërmimi, era e rënd, sa ju pengojnë kështu ju? Këto na pengojnë bukur shumë. Na pengojnë të ernat, ka rase në për kontonira që vje era, shumë vje era, në që nuk mësh më ofru as të kontoniri. Ka ndodhë që jeni sëmur ose ju është rreziku në base dhe jeta nga mjetët të ndryshme? Po, ka ndodhë, bile rastin e kam rastin që nëse jam helmue, a mos se këmë di që jam helmune, po jam shku të mije, ku tension e nalë për shka nëse helmim. Dhe më thonë për eres, për gjitha po, edhe kjo ka ndodhen. Po sot, në fakt, si e sheni punën? Ka makineri, janë kushtet si që duhet në kompani pastrimi? Sot është jashtëzakonisht puna ma e letë. Shumë, jo pak po shumë. I kem mjetit, i kem gjitha, i kem kamionet, i kem traktorët, i kem gjitha mjetit i kena, shemë sot është puna ma e letë. Sot asë një punëtor, ma me që nuk thët që valla nuk shkem punë njëse se o punë e ronë. Jo, sot është puna shumë ma e letë. Në veçanti kamionat, vëzitësat e kanë punën ma tronë, aje dijet, kanë bështërësi, për shemull, ka sa koqe që shumë me zërë hen edhe për shemull, ka punë tronë, për dhe më thonë, me morë pasysh kohën e atërshme, jesut është sot puna shumë me letër. Edhe një pyetje të fundit, për shkak kohës duhet me përmbyll, tash është kohë zgjedhjesh. Na tregoni ju si punëtor të kompanisë pastrimi, a kanë ardhur politikanë të ndryshëm me a kërku votën në këtë kohë, duke ju premtuar rroga më të mira dhe kushte ndoshta të tjera më të mira? Jo, mu nuk më ka ndodhë. Juve nuk ju ka ndodhë? Jo, po këmi që ka ndodhë. Po unë personalisht votën time, ai që i vjen të ma kërkon votën, nuk jepi. Po jepi ati që e meriton. Ai që mbron, klasën punëtore. Ta në veçanti, pse tash s'mund t'jepi dikuj votën, ku nështë shkon atje në kryeministri edhe dhe më thënë rejnë karikë dhe ati votën nuk mund t'jepi, po jepja votën që ati që punon. Pa morë prasysh. Shumë Krasniqi për intervistën tuaj, ishte kënaqësi e veçantë me ju pas. Edhe ju po që shëndet e shumë të mira, ishte kënaqësi e imja. Linda, kjo ishte intervista ime me zotëri Hashim Krasniqi, i cili ishte punëtor për 40 vjet në kompaninë pastrimi. Faleminderit shumë Lili për gjithë këto informacione dhe intervistimin e personit i cili ja kushtoi pastrimit për 4 dekada, derisa tash mësojmë për arsyet e dorëheqjes së trajnerit të klubit futbollistik Prishtina, Bylbyl Sokolit. Prishtina mbetet pa profesorin. Kjo pasi Bylbyl Sokoli ka dhënë dorëheqje të shtunën nga pozita e trajnerit të klubi futbollit nga kryqëziteti pas vetëm 2 ndeshjeve kampionale. Ai këtë ka bërë të ditur nëpërmjet një konference të jashtëzakonshme. Për shkak të një dëmtimi që kam në gjurin e djathtë me cilin duhet me fillu shërimin edhe një intervenim që duhet me bërë ku do të mungoj spaku 2 muaj ditë, duhet të tërhiqem nga klubi. Dërsa nënkryetari i klubit Prishtina, Ahmet Kurtolli, ka zbuluar personin që do ta zëvendësoj Sokoli në pozitën e trajnerit. Klubin do të udhëheq shtabi teknik i cili është për momentin aty në krye me Armend Dalko. Sokoli ka thënë se largimi i tij nga Prishtina nuk do të ndikojë negativisht tek lojtarët, ndërkaq beson se pasardhësi i tij, Armend Dalko, është personi i duhur që ta çojë klubin përpara. Është me rëndësi që dikush në klub me qenë dikush që i njeh. Më mirë se Dalko, ta nuk i njeh sepse deri dje ka qenë bashkë me ta.
Bylbyl Sokoli ishte trajneri i Prishtinës edhe në sezonin 2014-2015, ndërsa këtë sezon ishte rikthyer në klubin më të suksesshëm kosovar pas largimit të Mirë Eliosës në fillim të shtatorit. Në këtë periudhë, Profa me Bardh dhe Kaltrit ka zhvilluar 2 ndeshje. Së pari humbi 0-1 si Vendas nga Llapi dhe me të njëjtin rezultat arriti të fitonte si mysafir i Trepçës 89. Tani janë të rezervuara disa minuta për marketing, ndërkohë në pjesën e dytë ju pret kolegu im Vullnet Krasniqi me mysafirët e tij. Jemi rikthyer shikues të nderuar në kuadër të bisedës në magazinën Zgjedhore për të folur me 2 personalitete që në fakt nga niveli lokal synojnë të marrin ulse si deputet në Kuvendin e Kosovës. Jam këtu me ish kryetarin e komunës Ferizajt, Muharrem Sfarqa, nderuar, faleminderit shumë. Merci. Dhe në anën tjetër është nënkryetari i Skenderajt, Fadil Nura, i cili në fakt i ka ra ta quhem ashtu ta mbaj përgjegjësinë mbi komunën, pasi që në atë kohë dieshin problemet që kishte me drejtësinë kreu i komunës pra zotin Lushtaku. Faleminderit shumë. Faleminderit për ftesë. Zotni Sfarqa, në zgjedhjet e fundit në fakt nuk marrët rezultatin që pritej në komunën e Ferizajt, kurse tani synoni karrigën në Kuvendin e Kosovës. Në farë mënyrë, cili është rëndësia e përfshirjes në këtë rast të personaliteteve që kanë një prapavi apo background duke udhëhequr me komunat, sa i përket ndihmesës që japin subjektit përkatës politik? Realisht, në zgjedhjet e fundit lokale, Lidhja Demokratike ka kandiduar e vetme kundër të gjithëve. Nuk ka qenë e mundshme një fitore e tillë, megjithatë fitoria ka qenë në rritjen kumulative të votës së Lidhjes Demokratike, si rezultat i një stabiliteti të Lidhjes Demokratike në përgjithësi në komunën e Ferizajt dhe si një bastion i Lidhjes Demokratike, nga i cili sigurisht që varet edhe rezultati përfundimtar i Lidhjes Demokratike në këto zgjedhje. Arsyet për të konkuruar janë të shumta, janë pas vendimeve të partisë, por qëllimi kryesor është që të jepet fund një qeverisje jo të mirë, një qeverisje e cila ka qenë karakterizuar me njëmëri skandalesh dhe keqpërdorimesh të ndryshme, dhe për shkak edhe të asaj që në përgjithësi jo vetëm në Kosovë, po kudo që ka sunduar dhe ka qeverisur në një mënyrë një pan në miniaturë, sikurse ka qenë në Ferizaj, nuk ka bërë ndonjë punë për cilën do të dojë të dallohej, dhe duke qenë ne evidentuesit e këtyre dukurive negative të pushteteve të gjitha niveleve, po edhe duke ushtruar funksione të rëndësishme për Lidhjen Demokratike, natyrisht që është një sfidë për mua dhe për gjithë kolegët e me, për të qenë pjesë e ekipit fitus, e listës fituese të Lidhjes Demokratike, të cilës po i prinë kandidatja për kryeministre, doktoresh e shkencave zonja Vjosa Osmani, e cila në bazë të gjitha matjeve dhe performancës që po zhvillohet sot dhe pritjeve të qytetarëve të Kosovës, me datën 6 shtator në mbrëmje do të komunikohet si fituese këtyre zgjedhjeve për të pasë Kosova për herë të parë në qeveri një grua intelektuale të përmasave ndërkombëtare, nga e cila janë jo vetëm pritjet e Kosovës në përgjithësi, por edhe të mezhve ndërkombëtar të Kosovës, sepse këto zgjedhje s'kan të bëjnë me fatin individual, as timin, as Lidhjes Demokratike, po janë në një moment ndoshta pritje të patriotëve dhe atëdhetarëve, po edhe pritje të momentit historik për të ndërprerë logjikën qeverisë që ka sunduar Kosovën gjermë tani në këto 20 vitet e pas luftës, me përjashtim të viteve kur ka qeverisë Lidhja Demokratike në krye me akademik Isa Mustafa. Pritje të njëjtë sa i përket fitores dhe triumfit të kandidatit Kadri Veseli, besoj keni edhe ju, zotni Nura, dhe në këtë rast ju jeni ndoshta të quajmë ashtu pjesë e listës që do të ndihmoni eventualisht në këtë fitore nëse mund të ndodhë pas zgjedhjeve të 6 shtatorit. Faleminderit, gjithsesi, unë jam pjesë e listës, me çast e falenderoj edhe vendimarrjen në nivelet partijake për këtë besim që më kanë dhënë për me hygares.
kam shërby 10 vjetë në pushtetin lokal në Skënderaj, një problemet, një sfidat dhe një elektoratin e Partisë Demokratike në atë pjesë, kështu që vlerësoj se do të angazhohem dhe do të jem pjesë gjithsesi e fitores dekadës së reje, cila përjetësohet dita ditës, dhe gjithashtu të festojmë fitoren e kryeministit tashmë zotit Kadri Veseli, i cili tashmë është njëri i dëshmu, qysh para lufte, gjatë luftës, pas luftës, dhe për hapat e tij, domethënë drejt luftimit korrupsionit dhe nepotizmit që i ka marrë, sidomos në këta muajt e fundit, ende pa fillu fushata, si te ministrat, zëvendës ministrat, për dhe angazhimet tona në ministrit dhe digasteret ku kemi pas përgjësi, në hartimin e legislacionit për luftë kundër korrupsionit, janë hapat, vetëm hapat e parë, me të cilët zoti Veseli do të arritë kur suksese, dhe të qeverisë vendin. Kuptuan, Kosovën e presin sfida në të armën mas 6 tetorit, sfida me cilën do të ballafaqohemi me dialogun dhe me probleme tjera ndërkombëtare, dhe është i vetmi njeri që e ka kreditin, e ka guximin, është i dëshmuar, sa i mund të prind këtyre proceseve. Partia Demokratike do të vazhdoj gjatë kësaj pjesët fushatë që ka mbetur, deri me 6 tetor që ne po e quajmë edhe referendum në kuptimin e rëndësisë që kanë këto zgjedhje, dhe të nominojmë përkatësisht të festojmë zotin Veseli si kryeministër me të 7 tetor. Zotni Sfarqa u pa pra pikë kryesore e Partisë Demokratike, luftimi i korrupsionit, që është edhe ndoshta kryefjala e fushatës së zotit Veselit. Si e shihni në fakt këtë? Unë mendoj që zoti Veseli dhe në përgjithësi liderët politik të Partisë Demokratike, duke i pas parasysh edhe këta të panit që kanë qeverisë në këto 2 vitet e fundit, janë pikërisht sinonim i thellimit të këtyre dukurive, edhe të korrupsionit, edhe të keqpërdorimeve tjera, të keqmenaxhimit dhe të shpenzimit të pakontrolluar të paras publike dhe të buxhetit Republikës së Kosovës, të instalimit krimit organizuar dhe të korrupsionit si dukurit cilat janë shndruar në pengesë të integrimit Kosovës në Bashkimin Evropian dhe pengesë të perspektivës për të rinjt cilët absolut nuk shohin më një perspektivë për të jetuar në Kosovë. Dhe ata që kanë instaluar këto dukuri nuk ka mundësi që t'jenë bartës të luftimit këtyre dukurive, por këto dukuri do t'i lëhet vendi dhe mundësia që t'i luftojnë ata që kanë treguar për një kohë të shkurt se si qeveriset vendi. Pikërisht Lidha Demokratike ka qenë ajo e cila i ka vendosur binarët e menaxhimit paras publike dhe përmes ministrit që ka pas në kryeministrinë që ka udhëhequr kryeministri Mustafa. Dhe mbi ato baza ka filluar edhe zhvillimin ekonomik, sepse për herë të parë bizneset kanë qenë më afër shtetit, të mbrojtura nga shteti, sepse shteti është i obliguar që të krijojë lehtësira bizneseve dhe jo të krijojë partneritet me politikanët, për arsye se bizneset e huaja, në veçanti investitorët e fuqishëm që janë edhe nga Bashkimi Evropian, po edhe një pjesë e mërgatës sonë të fuqishme që janë afaristë suksesshëm në shtetet ku jetojnë, nuk e kanë parë Kosovën gjarmësat si një vend ku do të dojë të investonin. Dhe besoj që është momenti i fundit që të krijohet siguri për kapitalin e huaj, që një fond investiv të jetë ai i cili do të stimulojë edhe investitorët e brendshëm, duke subvencionuar edhe normat e interesit për zhvillimin e bizneseve, duke krijuar lehtësira për ta lidhë edhe shkollën profesionale me nevojat e biznesit. Do t'i rikthejmë planit, zotni Sfarqa, por mbetemi te kjo pikë, zotni Nura, u etiketuar si sinonim e korrupsionit. Do det të jem më tepër konkret dhe gjërat të shtrojmë mbi bazat argumentit. Jo me frazeologji, më kotje dhe të nismi pri bazës argumentuese. Dhe më thonë, atributi Partisë Demokratike se e ka instalu korrupsionin të është keqësisht e paqëndrueshëm, sepse në Kosovë po jetojmë dhe kemi bashkë qeverisë edhe me LDK-n dhe kemi pasur cila është zotësia e vendimmarrës LDK-s. Me që rast vetë LDK e rrëzoi kryeministrin e saj,
e provum edhe zotin Haradinaj, dhe ai dëshmoj që nuk është i gatshëm të përballohet me presionet për çështje dhe interes nacional. Dhe unë e shtroj argument, shihni digastiriet, ministritë cilat i kemi udhëheq na. Ministrinë e Drejtësisë, Ministrinë e Shëndetësisë, në çfarë gjendje kemi gjetë që e kanë udhëheq subjektet tjera, të kulturës edhe të financave. Domthonë ne kemi dëshmuar se vetëm Partia Demokratike ka kapacitete për me luftu për një me korupcionin dhe nepotizmin, i cili është problematik në Kosovë, i cilin e ka manifestuar edhe LDK-ja, edhe AK-ja, sidomos kohëve të fundit, por që kemi hy me këtë qëllim dhe i vetëm jashtë zoti Kadri Veseli që ka me arrit që me shkput këtë keqe të Kosovës dhe me jetë drejt integrimit evropian. Brenda dekadës së re është edhe zhvillim ekonomik, çështjet e integrimit evropian si prioritet krahas luftës ndaj korrupsionit dhe nepotizmit dhe fenomeneve tjera. Dhe unë kam bindjen e plot, duke njoftë personalitetin e zotit Veseli, edhe njerëz që ka Partia Demokratike e Kosovës, po flas me dëshmi, brenda listës sonë nuk ka asnjë që ka që është e akuzuar, apo që është madje edhe në nënhetime. Kështu që kjo është një dëshmi që kemi bë hapa të vendosur drejt këtij synimi. Është absolutisht e papranueshme zoti Sfarqa që atribuse ata që e kanë bërë, ata ne e dim edhe kështari Gjilanit ka pas akt akuzë, ajo është pjesë e marrëveshjes për kryeministër që e kanë nominu, kështu që do shpresoj që t'jemi të kujdesshëm këto deklarime, sepse edhe LDK-ja brenda për brenda ka afera jo të vogla dhe probleme të tilla që besoj që mas të turit si opozit do të jap kontributin e saj në këtë drejtim. Nga regji, zotni Sfarqa kërkoi falje vetëm se për shkak zhvillimit besoj jeni ndjenit një tërmeti të shënuar në shtetin e Shqipërisë. Nga regjia më bëjnë të ditur se tani kolegë tanë të ABC News ka një raportim të drejt për drejt nga tereni dhe do të lidhemi atje për të mësuar nëse ka diçka të re apo definohet numri i të lënduarve nga kjo ngjarje e rëndë. 127, ende nuk ka të dhëna për personat plagosur që janë paraqitur përndim mjekësore në spital. Me njerë pas rënies së tërmetit, sallat e komandimit në të gjithë drejtoritë vendore të policisë në Qarqe kanë komunikuar me specialist të policisë së zonave, me spitalet dhe përfaqësues të njësive administrative. Policia e shtetit ka kaluar e gjitha në gatishmëri me urdhër të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit. E gjithë policia rrugore është në teren për të menaxhuar trafikun, të gjithë specialistët e zonave dhe patrullat e përgjithshme kanë dalë në teren për të ardhur në ndihmë banorëve në nevojë për të shmangur edhe panikun e krijuar. Policia e shtetit u bën thirrje të gjithë qytetarëve të telefonojnë në numrin 112 për problematika që mund të jenë nga rënja e tërmetit, duke u garantuar se do të jenë menjëherë pranë tyre. Ministria e Mbrojtjes dhe emergjenca civile po ndjekin minut pas minute situatën emergjente të krijuar pas lëkundjeve të orëve të fundit e njëherëzi po përgjigjet nevojave të mundshme. Situata është nën kontroll, dëmet për momentin duken pa pasojë të rënda, ndërkohë të gjithë ekipet e emergjencës së Bashkisë së Tiranës ndodhen në teren për të dhënë ndihmën e parë për çdo që ka nevojë. Rikthehemi sërish në studio, miq të nderuar, për të vazhduar bisedën, por gjithsesi her pas here mund të kemi linjë direkte pra me kolegët të ABC News për të informuar mbi më të reja sa i përket këtij zhvillimi apo kësaj ngjarje të rëndë që ka ndodhur në Shqipëri. Zotni Sfarqa, rikthehemi tek ajo ishte duke thënë zotni Nura në farë mënyrë që i është besuar si partner koalicioni Lidhjes Demokratike të Kosovës udhëheqja e qeverisë, por sipas Nurës nuk është se Lidhja Demokratike i ka dalë zot do të thotë shtyrjes të proceseve të cilat janë ngarkuar si qeveri. Unë fillimisht dëshiroj kështu të lutem që gjithë qytetarët e Shqipërisë që janë goditur nga ky tërmet të kenë sa më pak pasoja dhe sidomos jetrat e njerëzve mos ketë të humbura, për shkak se është koincidencë e
pa dëshiruar nështë që po të kishtë ndodhë këtu ndë një tërmet i tilë, Kosova në këtë moment, si rezultatin një qeverisi jetë mirë në thojza që kanë pasur PDK-ja me panin, nuk do të kishtë asnjë cent sot në rezervat shtetit. Për shembull, një qeveri që menaxhon buxhetin e shtetit dhe i shpenzon rezervat e shtetit në kvartalin e tretë të vitit, tregon për një mungesë të kujdesit edhe të aftësisë të menaxhimit paras publike kështu në nivelet më të ulta. Prandaj edhe s'kem shka diskutojmë për çështjet menaxhimit shtetit edhe të luftimit të nepotizmit edhe të korrupsionit nga njerëz të cilët bartin barrën e përgjegjësisë për këtë qeverisje të Kosovës, për izolim total të Kosovës që kanë ndodhur sot, për humbje të mezhve të Kosovës, për heqje dorë nga njohjet e shtetësisë së Kosovës, të cilat janë arritur me mund dhe sakrificë, dhe për mungesë të zhvillimit të Kosovës, sepse zhvillimi në Kosovë shihet vetëm i kompanive të cilat janë përfituese të tenderave nga institucionet e shtetit, të cilët forcën e tyre zhvillimore e shohin vetëm nga mundësia e kontraktimit punëve të tyre me partner të institucioneve, qoftë qeverisë, qoftë të institucioneve tjera, dhe karakteristika kryesore është e kësaj këtë qeverisje që kanë ndodhur gjermësat. Sa i takon lidhjes demokratike, kam për obligim, kështu që ta them, që lidhja demokratike është vlerësimi gjithë qytetarëve që ka pas një shkëlqim në qeverisje në kohën sa kemi qenë bashk, pavarësisht që partnerët tonë nuk i kanë shkuar marrëveshjeve gjerë në fund, pavarësisht që gjitha ato spekulimet e më vëndshme që mund të jenë nuk kanë qenë arsye për përpjekje për glabrim ose për kapjet shtetit jashtë procesit duke i hedhur ata që realisht e duan shtetit. Po e quani një qeverisje suksesshme. Kjo do të jetë goditja merituar që do t'i vije në veçanti PDK-s në këto zgjedhje, dhe që festa do të jetë vetëm një ëndër e dëshiruar për PDK në këto zgjedhje, sepse qytetarët e Kosovës tashmë janë të vendosur që të bëjnë ndryshimin e merituar, sepse s'ka të bëj me fatin e lidhjes demokratike kjo, po ka të bëj me fatin e Kosovës dhe qytetarëve të saj. Është momenti i fundit që përfundimisht të ndrohet modeli qeverisës dhe asnjë parti tjetër nuk e ka këtë mundësi për pas lidhjes demokratike me që ka treguar një përvojë të shkëlqyeshme edhe përmes aplikimit të reformave që ka bërë në sistemin financiar, do të prekim edhe shumë tema sidomos në Ministrinë e Financave tek pakot fiskale që kanë qenë kryevepra kështu të menaxhimit financave. Me të vërtetë është interesante kur zoti Sfarqa po flet sikur mos të shkon pjesë e qeverisës as në pushtetin lokal, por as partia e tij në pushtetin qendror. Dhe këto ja kisha pranuar nëse nuk do të ishte pjesë e qeverisës, por të flitet për të ndera përderisa këtë opinioni publik e din që djali Isa Mustafës direkt ka marrë nga kryeministria, domethënë kontrata publike është pak demagogji të Sfarqa. Por edhe e dyta, të flitet për shpenzim të buxhetit dhe rezervave për shkak duke përdorur edhe kë fatkeqësi përderisa zoti Sfarqa, të paktën nga ajo që e di, komunën e Ferizajit e ka zhytur në borxhe. Kjo është në bazë të asaj që është thonë, qofsha i gabuar. Jo, sigurisht jenë. Për ndryshe, ne i kemi dhonë mundësi edhe LDK-s. LDK-ja sot e ka nominu një kandidatë e kryeministre, cila e ka kundërshtu totalisht ish kryeministrin e vetë në atë kohë zotin Mustafa, gjithë jemi dëshmitar, prandaj të flasim me fakte dhe është mirë që opinionit mos t'i bëhet shumë demagogji, sepse gjithë i dinë këto procese se si kanë ndodhur. Kosovën e presim procesi jashtëzakonisht trona që vetëm dikush që është i dëshmuar, nuk di zoni Osmani që është i dëshmuar për diçka deri sot. Nuk di që ka menaxhuar qoftë një kompani me 20-30 njerëz dhe me marr menaxhim shtetin dhe nesër të ulet përballë Vučićit dhe në gjatë dialogut të kërkon time-out se do të më vet 3 shef atje që e kanë asi domthon kjo është edhe më për proceset e shtendërtimit të Kosovës. Prandaj vlerësoj se zoti Veseli është i dëshmuar, e ka gjithë përkrajen, ndërsa sa i përket partneritetit me miq ndërkombëtar, zoti Sfarqa rre pamarak sepse
Partia Demokratike dhe liderët e saj këtë partneritet e kanë themelu, e kanë kriju, e kanë rujt edhe gjatë fazave të vështira, gjatë luftës, kështu që unë ty ta jeku këtë marak në gjithësësi, rrej pa marak, se ne do ta rikthejmë dhe do ta fuqizojmë partneritetin me Shtetet e Bashkuara edhe me miqtë europerëndimor. S'ka të bëj kjo me Marokun personal, as timin as tuaj. Jo, po që je i shqetësuar këtë drejtim. Ka të bëj me çështjen e qytetarëve të Kosovës dhe tërheqja e diagonaleve dhe paraleleve që ju po bëni, duke marrë një rast më shumë si spekulim, duke emërtuar fëmijë të njerëzve që kanë udhëhequr qeverisjen, siç po bënin në këtë rast, për të mshehur milionat e tjetërsimit të pasurisë publike, edhe përmes formave tjera të tjetërsimit, edhe përmes shitjes, edhe përmes formave tjera duke qenë partner ilegal në shumë nga këto raste. Jo, po dëni me hidh pluhur syve qytetarëve, por kjo kohë ka kalu. Unë thash vetëm flasim konkret. Nëse përmend kontrata publike, fol konkret. Ju thoni që nuk është e njohur Vjosa Osmani. Vjosa Osmani është e njohur madje për tërë opinionin botëror, por është e njohur për veprat mira. Sepse ka edhe disa nga të tjerët që njihen pas njihen për veprat mira. Në politikë, në Lidhja demokratike e ka kursin e vetë politik, cilin e ka ndërtuar në bazë të kërkesave qytetarëve. Kërkesat qytetare janë në orientim i qytetarëve dhe i lidhjes demokratike me një unitet plot që Vjosa Osmani jetë kandidate për kryeministre. Ajo është dëshmuar si deputete, është dëshmuar në Komisionin për Politikë të Jashtme, është dëshmuar si ligjëruese e jashtëzakonshme e kolegjeve dhe universiteteve ndërkombëtare, është dëshmuar edhe si anëtare e bordit të Bankës Botërore, ku ka lënë pas veti intelektualet më të shmuar nga Japonia, nga Amerika, nga Zvicra, por jo që nuk e njeni biografinë e saj, kjo është hendikepi juaj, nuk është i imi. Ne kemi pedagog shumë atë mirë nëse ju thëni që ka tre veseli, unë po flasë folna në qështje që është dëshmune zonja. është i njohë për luftim tyre dukurive, zonja Osmani. Unë habitem me Zonja Osmani është e njohëne për aplaudim ndaj vetë vendosës kër e kanë sulmu ish kryeministrin e juj. Për këto në një kështu. Unë nuk merrem me spekulime, ajo ka qenë pjesë. Po flasim për tema të Kosovës, jo për çështje të cilat... Na muj me folë për profesora që mbojnë ligjërata në kënd botës. Unë po flasë, ajo po dënë me morë përgjësi shtetërore. Dhe përgjësi shtetërore dohet njerëz që janë të dëshmuar, nuk guxojmë shtetin me janë dikuj që deri sot nuk është asë një vendimore, nuk ka realizu. Në demokraci ta jep vota, nuk është dhuror, as ta jep askush. As ma tepër që i ka 3 shefa. Përgjësin e merë përmes votës në këto zgjedhje. 3 shefa, ajo do të me kërku time out. Ajo është sovrane në marrjen e vendimeve, ajo është sovrane në marrjen e vendimeve. Zoti Sfarqa, na jemi kon pushtet lokal. Po jo jeni mësu kështu me veprua dhe mendoni që do të ju lajmëru shefit. Se kjo është logjika juaj. Logjika juaj është kjo edhe ju këtë njeni. Por nuk është e vërtet. Në demokraci ka sovranitet absolut. Marrja e vendimeve kryeministrat, unë flas me fakte. Jo lutem. Nuk po spekuloj. Unë po tham që përgjësia e kryeministrit në marrëdhënie me ndërkombëtare kush është i njohur. Duhet të ketë kredit. Dhe brenda këtij kreditit duhet të ketë dëshmi që është e dëshmuar për proceset e ndërtimit dhe vendimeve shtetërore që dët. Zonja Osmani mund njëtë si një pedagoge e mirë, madje jo shumë profesionale, ajo ka hup një rast në kushtetuse e vetë, e ka inicu dhe e ka hup. Institucioni majnort është parlament, ajo dëshmën që jasë profesion të vetit nuk është e zonja. Kështu që e zonja, por që është bindje juaj është kjo. Ka pri proceseve, bindje juaj është. Që 30 vite. Qytetarët do të tregojnë se kush është. Dohet me i besu, sepse vetëm ai mundet me morë përgjësin në vendimoren shtetërore. Shteti nuk është hajgare. Shteti është... Vetëm kemi dhe kjo pikë. Fushata para zgjedhore shihet që ka totalisht distancime, pra që secili subjekt politik mbron kandidatin, por a mund të ketë një koalicion pas zgjedhor ndërmjet PDK-s dhe LDK-s, si dy parti që në një farë mënyrë janë konsideruar që
edhe mund të marrin vendime që janë gogja të rënda për të marrë Partia Demokratike nuk i vën vija askujt. Ne kemi thonë në vazhdimsi, por pas procesit zgjedhor sigurisht që do të ulëm dhe do të harmonizohen programet qeverisë dhe politike, sidomos në ato do të quaja në ato prioritete që ne i kemi, luftën kundër korrupsionit, nepotizmit dhe zhvillimin ekonomik. Por pozita e kryeministit është krejtësisht e panegociueshme. Kjo është, domethënë, na dyre provum. Ju dham mundësi na ble po e quajmë kryeministra me qira, sepse ne i përkrahemi dhe i ndihmum, ndërsa tani është momenti, është më tepër që është jashtëzakonisht krucial, jemi në fazë jashtëzakonisht rëndësishme për shtetin që kadri Veseli të udhëheq proceset. Dhe është i vetmi ai që ka guxim, ka dije, ka profesionalizëm dhe është i dëshmuar. Zoti Sfarqa, një koalicion i mundshëm është përmendur që në parim LDK është për një bashkëpunim me lëvizjen vetëvendosje, por edhe tek ky rast pra vjet në pikpyetje çështja e udhëhecit të qeverisë së vendit, qoftë nga kandidati pra i Albin Kurti i lëvizjes vetëvendosje apo në këtë rast Vjosa Osmani, thuhet që ky post në fakt edhe përbën dasinë më të madhe, por në anën tjetër është opsion Partia Demokratike e Kosovës. Kështu sa i takon koalicioneve, posti kryeministrit natyrisht është i panegociueshëm për asnjë çmim për lidhjen demokratike, sepse ne do të jemi të parët. Ka një vendim në politikbërjen e lidhjes demokratike dhe si rezultat i përvojave jo të mira, po edhe si rezultat i vlerësimit qytetarëve se në asnjë mënyrë kudo që jem në lidhjen demokratike, vendimet absolute dhe të kryesisë, po edhe të Këshillit Përgjithshëm janë që në asnjë mënyrë ne s'do të bëjmë koalicion me PDK-n, as në koalicion pas zgjedhor, sepse për para zgjedhorësh ka qenë e ditur, për shkak të asaj që është për të mirën e demokracisë, për të mirën e Kosovës, po edhe për të mirën e vetë shëndetit politik PDK-s, që këta të shkojnë njerë në opozit, të këndellën, të shkunden, sepse është irituese sot me folë për shembull për Kadri Veselin në raport me zonin Vjosa Osmani, për shkak të asaj që këta e shohin mënyrën e qeverisjes përmes formave të shantazhit, kërcënimit, që këto i shohin si mënyrë, jo për shembull mënyrën demokratike të qeverisjes që shihet kjo. Do doja të jep në tavolin ku përdoret domethënë gjuhë e tillë. Po ashtu korrupsioni nuk diskutohet. Dhe po ashtu nepotizmi është vetëm një klientelë e PDK-s, një klientelë votuese. Shumë para te kanë thonë që s'do të bëjnë koalicion, por mas zgjedhjeve pastaj na vardisen. Përmes formave të shtetit për votim. Mirë është me qenë i kujdesshëm, ju po i mshani via mataixat PDK-s për qëllime elektorale, por pas zgjedhjeve lancimet për treguar edhe gjitha partitë që LDK-ja do të bëjë koalicion me PDK-n. Keni kujdes deklarata sepse lancime të oponentëve politik të tyre me pretendime për ta dobësuar lidhjen demokratike në këto zgjedhje. Nga këto parulla, unë nuk e përjashtoj mundësinë që mund të përfitojnë edhe të tjerët, edhe vetëvendosja, por e them me përgjegjësi të plotë që nuk do të ndodh asnjë koalicion me PDK-n, edhe me kushtin që LDK nëse dele para do të shkojë në opozit, nëse sa arrin ta bëjë qeverinë ndërkaq me PDK-n nuk do të ketë asnjë koalicion. Këto janë definitive vendime të cilat janë të njohura për leadershipin, po edhe për njerëzit që janë politik bërës në lidhjen demokratike. I pëlqej kjo dikuj ose nuk i pëlqej. Ne kemi qenë lidhja demokratike ka qenë disa herë ka qenë viktim për të mirën e shtetit. Kësaj radhe ka vendos që t'jetë në binar të filozofisë saj politike dhe gjithë atyre që kanë tradhtuar lidhjen demokratike në rrethon atyre ty tregoj vendin e merituar edhe opozitën atje ku e presin qytetarët e Republikës Kosovës që tjetë PDK-ja. Është edhe për të mirën e ju. Zoti Sfarqa, do doja për hir të opinionit publik t'jeni kujdesshëm sepse shumë para te edhe ata kolegë tu që i ki shumicën në krysi kështu kanë thonë ku, por mas zgjedhjeve janë vardisë. Kështu që do të ishte mirë, na si Parti Demokratike nuk qesëm vijat kuqe ndaj askujt, na i fitojmë zgjedhjet edhe ju thirrëm dhe ulëm edhe i harmonizojmë programet tona dhe ju japim mundësi
por ma atë sa ju takon, jo kryeministrin, sepse ja u dham njëherë dhe ja rëzut vetë. Kështu që na kur të bëjmë kryeministrin, Shikoni, kryeministrin e keni rëzu jo me emocionin e votbesimit, dhe qytetarët ka nuk e kanë harru, se lidhjet demokratike nuk e ka rëzu kryeministrin, po e keni rëzu jo me emocionin e votbesimit, nuk e keni votu demarkacionin, nuk e keni votu deputete juj dhe ajo ka qenë produkt e emocionit votbesimit. të gjitha të vjelat tasha për shka e keni mjell jo vetë. Une ty të uroj sukses që ti në legislaturë, jemi kolegë në pushtet lokale, kemi bashkëpunu mirë në ato çështje që ka qenë interesi përbashkët. Faleminderit, është urimi mirë, por kësë varet për juve, varet për elektoratit të LDK-s, për të neve, edhe kemi në komend ato, sa do t'jem koalicion, ajo është çështje për vijat ku që mos qëtëni, mos në gotëni. Unë e them me përgjegjësi këte. E them me përgjegjësi. E kanë thonë dhe liderët e ju shumë përgjegjësi plot dhe jam i gatshëm të marr çfarë do përgjegjësie për shkak se jam anëtar i kryesisë dhe po flas nga ajo pozitë. Nuk po flas si një njeri pa informuar, as si njeri i cili do të nënshtrohet kërkesave të partnerëve me të cilët nuk ka nevojë të qeveriset Kosova, sepse Kosova nuk ka nevojë më të qeveriset me ju, pavarësisht kush është partneri juaj. Është mirë jo një herë të shkoni në pozitë. Kush më na qeveris? Vjosa? Jo, Vjosa, lidhjet demokratike, një qeveri e intelektualëve të përmasave ndërkombëtare, një qeveri e cila do t'i vëjë bazat e zhvillimit ekonomik të Kosovës, një qeveri e cila do t'a kthej perspektivën, dinjitetin e njerëzve dhe qytetarëve të saj, do t'a ngresë mirëqenjes ekonomike dhe sociale dhe do t'i zgjidhë problemet e punësimit, sepse gjatë qeverisjes suaj është po vetëm perëndimi si vend ku mund t'jetohet. Dhe jo Kosova. Kosova është atë dhe yni, nuk kem ne atë dhe alternativë. Brezat, jo kemi bashkë brezave. Dhe nuk guxoj me lonë dorën e njerëzve që janë pa dëshmu deri sot, dhe që profesionalisht janë dëshmu madje që nuk janë as në fushën e saj nuk ka qenë profesionale. Unë përmenda rastin kushtetuese ka inicu nuk presim vlerësime pozitive për kryeministrin tonë nga PD-ja. Unë po flas me fakte. Po na presim vlerësime nga qytetarët, sepse qytetarët janë ata që me verdiktin e tyre të votës do t'ja caktojnë vendin secilit prej nesh. Po jam i sigurt shumë që lidhja demokratike në krye me Vjosa Osmanin do t'jetë ajo e cila do t'jap Kosovës festen e merituar pikrisht në përfundim të zgjedhjeve të 6 tetor. Unë nuk i besoj kësaj gjone. Unë di që jo nuk do të vini dashur në fest, po autorin e këtij emisioni e ftoj që tash. Si jam i sigurt. I bindur zëni Sfarqa që në fakt Vjosa Osmani do të triumfojë në zgjedhjet 6 tetor, sigurisht se keni bindjen edhe ju për zotri Veselin, por në këtë rast nuk ka vija të kuqe Partia Demokratike, në këtë rast nëse vetëvendosje, nëse nuk do të arrijeni marrëveshje me vetëvendosjen, si mendon LDK-ja eventualisht ta krijojë mazhorancën në këtë rast kur mbeten procese të rëndësishme siç është taksa, dialogu e çështje tjera? Realisht ne për parti tjera politike nuk kemi vija të kuqe. Unë personalisht... As për akën? Unë jam personalisht mendoj që është një moment i rëndësishëm dhe shumë i volitshëm që në përgjithësi për herë të parë në Kosovë kështu të qeveriset nga shumica shqiptare, pa i përjashtuar dhe pakicat kështu, por jo me qenë kështu kusht, kështu vota e pakicave për marrjen e vendimeve në kuvendin e Republikës së Kosovës. Zonja Osmani ka thënë që në parim mbetet pro vetëm një koalicion eventualisht pas zgjedhor me vetëvendosjen. Dhe në këtë pikë jeni ju që nuk e përjashtoni as bashkëpunimin me AKN. As ato tjerat, megjithatë ka një mënyrë dhe instrument marrjes vendimeve, është organi më i lartë i lidhjes demokratike, Këshilli i Përgjithshëm ai i cili merr vendime. Por paraprakisht janë marrë këto vendime që me PDK-n lidhja demokratike nuk do të ketë në asnjë mënyrë një koalicion eventual sa do të dëshiruar nga PDK-ja me këtë rast. Po flas me bindje të plotë se nuk është në hall PDK-ja, është e gatshme PDK-ja me bën koalicion ajo. Absolutisht jo. Por kur të marrin shumicën, ja, kjo është dëshmuar praktik, po flas me fakte. Ju kështu keni thonë që nuk bani të herën, domethënë është jo shumë larg, edhe në këty keni bën koalicion. Edhe ja dham kryeministrin, jo më po patëm shumicën në kuvend, shumicën e plot, dhe ju vetë
Nuk dhe të me qeverisë, me mbështet kryeministin e juj, e ku dojmë na me shku ma tepër, me këtë mentalitet LDK-s? Koalicioni me PDK-n, po e thëmë kështu me përgjegjësi, po e thëmë me përgjegjësi, sepse unë kam qenë një 3 herë në kongresin e CDU-s në Gjermani, dhe ka qenë një vepër dhe ndërmjetësim, si rezultatin ndërmjetësimit të dënjerit Andreas Schopenhof, që ka qenë këshilltori por i kancelarës Merkel, sepse tekstualisht e ka thënë, po më vjen keq tash me thonë, po e them për qytetarët, jo për juve, që tek të gjithë liderët politik në Kosovë, Gjermania nuk sheh program zhvillimor dhe as program politik, përpos entuziazëm politik. Sepse Kosova ka thonë njëri nga personalitetet më të rëndësishme, ka qenë shefi grupit parlamentar CDU-CSU, bashkëpunëtori më i ngushtë e ka përfaqësuar fuqinë politike kryesore në Evropë, e cila ka qenë në një mënyrë në përgjithësi shtetë formuse, na nuk guxojmë mu më shef, mas figurave ndërkombëtare, na kishtë thonë. Ne do të marrim përgjithësi ato që na takojnë, ne kemi marrë përgjithësi, por ju nuk keni qenë vullnetit për shkak të mocionit votbesimit që ta çani deri në fund, grupi ju me në krye këtë kandidatët që keni posat nëmën të demarkacionit, i njëjti demarkacion është votuar pas një ndryshim, pas një pikë dhe as një presi. Gjitha tjerat kanë qenë kamuflime për qëllimet përfitimit dhe komunikimit me publikun edhe me votuesit tuaj. Ju jeni treguar si partner jo serioz dhe unë besoj që qytetarët ta shetin për PDK-n. E ki shumë gabim. Partia Demokratike ka morë përgjësi për me udhëheq shtetin dhe në vendimore shtetërore dënë partner serios. Se ka udhëheq mirë. Për atë arsye që se keni udhëheq mirë. Jo pjesa LDK-s e ka bojkotu vetë në atë ku kryeministri Mustafa, ti e din shumë mirë. Ata nuk e kanë votu. Jo, unë edhe me nëvesh me deputet juj. Jo, kjo s'është bëjës. Edhe kjo ka qenë produkt, pastaj, sepse proceset transishme shtetërore... Kur është votu që se kanë votu? Tregona, nuk e ka procedu, sepse ka kundërshtu një numër i madh deputetëve të juj në kry me Vjosa Osmanin. Nuk ka asnjë rast vetëm. Të kujtohet zoti Mustafa kur është votu kryeministër? Qeveria ka rënë me mocion të votbesimit bile. Përkundër asaj që ka pas një marrëveshje që asnjëri nuk do ta votojë mocionin e votbesimit. Ju e keni votu. Ka qenë pikë marrëveshjes. Mocioni i votbesimit ka qenë finalja për shkak se kanë ngritur punët në interesin shtetëror. Dhe ju jeni fshur për marrje të vendimeve të mëdha. Dhe na jemi fshur deri sot po. Absolut. Partnerët strategjik në kanë besu për shkollët pavarësisë. Në kohën e Partisë Demokratike, veç kohën e Partisë Demokratike, është zhvillimi ma i hapshëm i infrastrukturës. Është ngritja pagave në cilën qeveri janë ngrit pagat. Si në kohën e Partisë Demokratike, për gjitha kategoritë. Për fund me qenë se shkenë s'ka që rritën pagat, jo në me vendime të qeverisë. Jo, ka guxim se LDK-ja këni thonë po prishni me femenen, dhe nuk ka qenë ashtu heq. Mund vjen keq, po jo... Por ka qenë guxim politik. Keni met atje para luftës që me ndoni guximi është arma kryesore për zgjidhjen e problemeve në shtetin e Kosovës. Me demokracinë socialit. Ju kështë lënë mësusat në gjendjet mjerushme. Jemi tek fundi u përmend çështja e qeverive të cilat në farmyrë janë të gatshme për të marrë vendimet më dha dhe tani për tani vendimi madh mund të konsiderohet çështja e taksës, që është një opresion ndërkombëtar në raport me atë që në mënyrë që Prishtina dhe Beogradi t'i kthehet tavolinës së bisedimeve. Zoti Sfarqa, cili është hapi shkurtimisht lutem se më jemi në fund, cili është akordanca e LDK-s përket veprimit me taksë. Taksa ka qenë kështu një vendim populist dhe një garë mes partnerve të koalicionit që ka qeverisë Kosovën, se kush i pari e ka propozu. Që kjo s'ka të bëj me rëndësinë e aplikimit kësaj takse. Gjithë LDK-ja ka përkrahur. Shikoni, ne do të analizuar cilat janë përfitimet e taksës, cilat janë ato. Lidhja Demokratike si mas për mbrojtjen e tregut vetë punës, në kohën e tregut lirë të punës dhe të mallrave, se në kapitalizëm tregu është i lirë për qarkullim të mallrave, është e gatshme që të aplikoj masat reciprocitetit në raport me prodhimet e gjitha shteteve që janë disfavorshme për Kosovën. Çdo taks tjetër e kësaj natyre, pa një analizë paraprake dhe pa i pa pasojat, cilat kanë qenë pasojat e kësaj, mendoj që
nuk ja vlen që të diskutohet. Po bëhet një analize esenciale, e thellë, e çmoj edhe e vlerësoj opsin patriotik, po s'ka të bëj me ligje ekonomike. Në bazë të programit qeverisës të zonjës Osmani, i hartuar nga njerëz eminent, kështu të fushave profesionale prej nga vinë, sjelljet kësaj të ekonomisë, kjo çështje do të mbetet si formë aplikimit të reciprocitetit, por nga një vlerësim i thellë paraprak që do të bëhet. Shumë kontradiktor dhe me vetë-vetën. Njërën po që unë i vendim populistë në nënë, LDK-ja ka përkro. Dhe më thonë këtu, dikun është problemi. Partia Demokratike e kam mbështet 100% taksin. Në fillim dhe aja është pritari venduese, sepse me këto është fëtu juridiksioni. Nuk e kemi vendos ne. Partia Demokratike thët që e ka vendos ne, por ne do të ecim bashkarisht me partner tonë strategjik. Unë jam mbështet fuqishëm këtë taksi është vendos, por që bashkarisht me partner strategjik vlerësoj se do të suspenduhet, jo të jeket, për të jap hapësirë dialogut. Faleminderit shumë të nderuar. Kjo nuk është apliku për çështjet e dialogut. Absolut, dhe as ka pas ndonjë pasojë, kjo ka qenë vetëm një mosmarrëveshje mes partnerëve të koalicionit, është menduar se diçka e tillë. Zëni Sfarqa, lutem sepse do t'i rikthehemi edhe një herë informacioneve të fundit nga Shqipëria, atje ku në orët e pasditës është shënuar një tërmet që sipas raportimeve të para del që goditja e parë ka qenë e shkallës 5.6 shkallë të Richterit, derisa pas 10 minutash ka ardhur edhe një tërmet i dytë i cili ka qenë në magnitudë më të vogël, sipas Institutit Seismologjik të Shqipërisë thuhet se pas lëkundjet janë duke vazhduar ende, pra ky një reakcion i cili vjen natyrshëm pas goditjes së tërmetit. Derisa është portali lapsi.al që raporton se në kohën kur edhe ka rënë tërmeti në Shqipëri, pra në kohën kur është goditur Shqipëria nga tërmeti, raportohet se kryeministri Edi Rama ka qenë drejt udhëtimit në një vizitë zyrtare për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me të dëgjuar lajmin, sipas raportimeve të mediave në Shqipëri, thuhet se kryeministri Edi Rama ka anuluar këtë vizitë dhe ka marrë vendim që në Gjermani, atje ku edhe ka kryer gjysmën e udhëtimit, të rikthehet në Shqipëri për të qenë afër qytetarëve dhe ndoshta për të qenë më afër koordinimit të planeve operative dhe njësive të kërkim shpëtimit që mund të jenë në teren dhe njësive të emergjencave që eventualisht pritë që të ofrojnë ndihmën e nevojshme qytetarëve në këtë situatë kaotike, pra pas 2 tërmeteve, e cila, siç po shihet nga pamje, ka lënë pasoja në disa vende, është pra kjo, siç e shohëm, një ndërtesë në të cilën qatia është shkatruar tërësisht, derisa edhe disa vetura të tjera që kanë qenë të parkuara afër janë dëmtuar. Sipas raportimeve të tjera, pra është një gjendje kaotike në shtetin e Shqipërisë, derisa janë institucionet e emergjencës dhe policia që ka kërkuar nga qytetarët që në vazhdimsi të jenë kontakt me organet dhe një farë mënyre të gjitha repartet e emergjencës për të kërkuar ndihmën qytetare dhe janë të gatshëm dhe të mobilizuar për të ofruar ndihmën. Ende nuk ka një raport real se sa mund të jetë dëmet përveç materiale edhe atyre një njerëz, është raportuar se mund të ketë disa dhjetra qytetarë të lënduar, por asgjë nuk është deri më tani e vërtetuar apo e zyrtarizuar nga institucionet përkatëse. Do ta shlemroj këtë emision dhe sigurisht për më të rejat rreth zhvillimeve në Shqipëri dhe pasojave që mund të ketë lënë 2 tërmetet që goditën këtë shtet, do të njoftoheni në edicionin qendror të lajmeve në Klan Kosova, duke filluar nga ora 20. Edhe një herë të nderuar, ju faleminderit shumë që ishit pjesë e kësaj bisede. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve shikues, shihemi nesër sërish. Ju faleminderit për vëmendjen.